Ti, ku ka ardhur sot? Në Pisa. Ku ka ardhur goca ime sot? Ku ka ardhur në Pisa ka ardhur? Ebi, Ebi shiko mamën. Mos vetë se ta ngëvik mu. Hajde, Ebi, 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 hajde, shpejt, shpejt. Yes. Thank you. Ecim, Ebi, ecim. Ups. Ebi, themi një mashallah mama se njëri do të bërtit gjithë sa e bukur. How cute. Huh? Mashallah, të rujt Zoti bir. Të rujt Zoti bir se dhe ditë me shi sot si dihet me çizme je. Të rujt Zoti. Ah, shikoni sa bukur. Pisa. Shikoni. Edhe kjo që ka ikë shtremët këtu. Po pse mi ke ikë shtremët, bi, pse mi pse? Po Ebi, mos i ke bo gjë tik? Ebi te koshi plejno. Ebi në kofshet e Pizës. Ti Ebi. Hajde, Ebi, hajde. Sa... Sa... Ku... Co bisz? Si e shikon, e shikon me përmend. E shikon se shikon Pizën. Kullën e Pizës e shikon me. Do jepi mi çika ti lart. Hajde, mi çika, hajde. Lost.